Sekretari Blinken, Shtetet Bashkuara do të qëndrojnë me Ukrainën. Sekretari Amerikan i Shtetit Anthony Blinken tha në një mesazh të fuqishëm përkrahas jashtë vizitës së tij të paraemëruar në Ukrainë, që sipas korrespondentëve po bëhet në përpjekje për treguar solidaritet, ndërkohë që forcat ukrainase po përballen me sulme të fuqishme. Sekretari Blinken njoftoi për një ndihmë për 2 miliard dollarësh për Ukrainën. Sekretari Amerikan i Shtetit njoftoi se Shtetet e Bashkuara do t'i japin Ukrainës prak të ndihmë për 2 miliard dollarësh. Kjo është era parë që kemi një fond zhvillimi për mbrojtjen, ai përmban mundësi që ajo të siguroj armë dhe të zhvilloj industrinë e saj të luftës për armët që i duhen dhe për të përdhuar për nevojat e tjerëve. Dhe së fundi ky fond do t'i mundësoj Ukrainës të blej pajisje ushtarake nga Shtetet e tjera, jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara. Më së fundi sekretari Blinken gjatë ditës u bashkoi një grup muzikor ukrainës, një grup under nën tok, duke i rënë kitarës duke nduar këngën Rocking in the Free World para se të këndonte. Dhe sekretari u drejtuar pranishme SBA: janë me ju, pjesa dërmuese e botës është me ju, po luftojmë jo vetëm në Ukrainë, por botën e lirë, dhe bota e lirë është gjithashtu me ju, tha sekretari Blinken.